Sëm ki im rëz për e kem për më shabë më lëshbe Bëz ma këtë më kem për shumë dhe kujaj ku të më qërë dhe ilaqe gjeshtëri më gajë gjajra për ndëlgur Ma këtë më qëtura më lëshbe ku fke dhe shëpërëtam dhe zëdhe Bëz më zunë rafti, këtë bëratër rafti unë që ki isabi goli nia Tamam gharibarë ki zëdhe së pas pësër shi e së pesu shë alal këdhe I të bët për alal këdhe ki pësër në po Bazë ami tamam ra ma bëjni kamra Alal shte du nëfër që dhe bro dhe isap të tabu dhe jana ami që danë dërga mi gjallë rëtë dhe Diga ja go kësë khabar nështë I hadësa musha takriban në zjazda bëjab bari Rui dhe rui shi se nëfëra una khabar në musha Bas bal yek nëfëra uru munga ki dhe isap aljuana U am da khabar këtë Kjar du nëfër një përde is kia Ina khabar ina dhe dhe hufte du nëfëra Bas sok dhe na ki pura kamraz bëjn rëfte Bu nëfër zinda në mënda Diga mo unë rafti nëfër zjad bëdi Ta yek ndazar mo kapsa di U disi ama da Karnal shi ama da Ina tamam Karnal FC Ina tamam kamzori es karnal FC es da Çel ki emzi Dur us pesh kas da Du çe pus FC dun bal shi da Bas tara vje margat kes da Tamam çadar ban kada Takriban 3000 karkun uzun taş da U çadar ban kada Ki gen shumo inay ni bali shum khatra i tre da Yi taraf re go khabar na kada Ki ba ya paisa bidin ya go sab kitab niya Na tre çe çi Paisa bidin Tre rezi ki paisa bidin Uz taraf az tarafı gele ya zar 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 taraf az da o taraf kazma kançak kadar ki bay bursin. Çadar ela ki nakin mumiz ni. Ya paysa ya bursin. Una fanda da gap bursin. İyi taraf ra ya go kase go gap nesde. Baz khodi nafra amuncu dara umugut ki bay tok ya adat iyi mecburi tok bedbakta garib adma dar badar. Az yak khandan kas pay nafra. Tamam yak gönüş taza arsin badar. Yeni atsaat bu tavuğun da azar asit ki medya valar uncu ban kadam dona es traha ban şut. Hatta ki signalam ban kadam. باز آخری یک دیمان رزمو از کرنل امی بود که بایی تو امی سیگنال آواز کو تاکی مو طرف شار خو گب دی اگر گب نزدی بود مو این درنه میدی نموری دیگه امزو خاطر درنه در شیش دی تا کلاوال معلوم شد از این طرف برادر آمد بود اونو ساعت سه بجه موزو نکر پیجه مالی تا از جنازه دوالی علی لواحقین چی موگه درو؟ لواحقین کسا درو اکثریت چمی نمگه که مو دفن ننی مو موری دبلی بایپاس مو درنه میدی باز یک تعداد چی میگه یک دفعه غسل بیدیم میره اونا بیشتر علاقش خراب و پای مایش تمام حساب چک رقم است باید یک دفعه غسل دادش من علمی وجه بود تمی وقتی مونگی علمیال تمیال است وقت این میگه باز دست بود تازه مورد کردن یک دیر خدا شما ده الو کم نکنه دیتر موقع کسی پای خود پیش نمونه شما رفتیم تازه اونجی این جام مهمی فسکر کرده بیه. باشه یه معلوم شو اونا رو تو تازان نبی خیلی رش جات تا که ما برای غسل داده باشیم چی باید؟ این میاد.